Assalamu alaikum. Tregon, thot, isha I martuar, kisha një vajzë. Kishte begatu Zoti I gjithësisë me një vajzë. Por isha larg rrugës Zotit. Nuk njihja kufi, nuk dosha me ditë se kam familje, kam detyrime ndaj bashkëshortes, ndaj vajzës. Njëri I hutuar, I zhytur në atë hutin. Sa me shokët, gjysmën e natës, jashtë shtëpisë, kthehesha tepër vonë. Edhe kur kthehesha, 2-3 orë I kaloja pranë ekranit televizorit. Pra I papërgjegjshëm. Mos e pyet thot, me namaz nuk dosha me dit, me xhami, jo. Derisa një natë prej netëve, ashtu u ktheva thot shumë vonë. Pash bashortja në gjumë, vajza në gjumë. Thot shkova vendosa, të kaloj edhe pak orë para televizorit. Ndërkohë, duke parë një film, futet vajza. Vajza thot ishte pra aty 4-5 vjeç. 4-5 vjeçe. Vjen thot, edhe thjesht më tha, o babaj, friksohu të madhit zot. A nuk të vjen zor? Më thaja 2-3 herë thot njëjtën fjalë. Bëri habi thot. Dhe u shtanga në moment, pra ka që vogël 5 vjeçe, me thonë këtë fjalë ka që të madhe. Dhe subhanallah thot. Hiku, u kthy thot, u kthy tek shtrati I saj. Nuk tha më gjë. Thot ndejta I hutuar, s'po dija çfarë të veproj, çfarë të reagoj. Dhe thot, nuk zgjati shumë, u thirr ezani I sabahut, shpinë thot pranë xhamis. Vendosa thot, shkoj tek xhamia. Shkoj thot tek xhamia dhe fale namazin e sabahut. Subhanallah thot, kur kam rënë sejdë, më rridhnin lotët thot. Dhe ai I cili ka shkuar për herë të parë në xhami, pra ajo ndjesia, ndoshta të kujtohet ajo ndjesi. Ajo shqetësia, ajo rahatia që gjen njeriu në sejdë. Thot subhanallah, krejt ndryshe, kisha vite thot, që nuk e vija ballin në sejdë. Kohë gjatë. Dhe ka njerëz të tillë, pra, I vogël ka pas shkuar në xhami e kështu. Tashi, ndoshta angazhimet e punët e jeta, shoqëria, larg. Subhanallah thot. Krejt ndryshe, ndjesi krejt ndryshe. Thot u ktheva në shtëpi, ndenja, edhe pas sabahut, thot, pas namazit ndenja pak në xhami. Më pas thot u ktheva në shtëpi, nuk më zinte më gjumi, thot. U afru koha me ikë në punë. Shkova në punë, thot, kolegu, ç'nedhi kaq herët, thot, se zakonisht shkoja vonë. Ç'ne kaq herët, thot. Lere I thash. Ndodhi një situatë, ja tregova. Subhanallah, më tha. Ky kolegu im ishte njëri I dalluar, njëri I mirë, thot. Besimtar I mirë, her pas here, pra fliste, por nuk është se I kushtoi rëndësi. Dhe më tha, subhanallah, të ka dërgu Allahu atë vajzën e vogël, ta thot një fjalë të madhe, mendo si kur ai I cili do të vinte të ishte me legu I vdekjes, me të marrë shpirtin, si do të kishe guxim me dal para të madhit Zot, pa ndryshu, pa reflektu, pa u bo njeri I mirë, pa adhuru të madhin Zot, pa I dhon hakun familjes. Thot, vazhdova punën, po nuk po më shtyhej më. Edhe I lodh thot shumë. Afër dregës, pra, thash, shiko, unë jam pa gjumë gjithë natën, mëngjes ajo situata, pra kërkova leje dhe u largova. Po, u largova thot me dëshirën e madhe për të shku pra tek vajza e cila u bë shkak që unë me ndryshu, me reflektu. Dhe kur shkoj thot tek shtëpia gjej bashkëshorten, si rrallë herë kishte dalë tek dera. Por ndryshe nga herë tjera duke qarë. Tha ku je, tha të kam marrë në telefon sa herë, tha nuk po e hap. Thash po isha në punë, isha tek xhamia afër punës, tu fal drekën dhe erdha. Tha vajza ka ndruar jetë.
La ilaha illallah, si më ka ardhë ky lajmë, tha. E rëndësishme, thot, e përgatitëm, njoftova edhe kolegun, erdhi me njëherë, e përgatitëm xhenazën e saj dhe në momentet e pra kur po e varrosja, ju thash edhe atyre njerëzve që kisha përreth. Unë, tha, nuk po varros vajzën time, por po varros, tha, një dritë e cila u bo shkak që unë të reflektoj, të i thras mendjes, të ndryshoj. Subhanallah. Normal, Allahu i lartësuar ka caktuar e xhelin për çdo njeri. Fa idha jaa ajaluhum la yasta'khirun. Thot Zoti i gjithësisë, pra kur atyre ju vjen caktimi, ata nuk vonohet. Nuk vonohet, çu na tregon Allahu i lartësuar në Kur'an. Çdo njeri pra ka caktuar me atë xhelin, kur i vjen momenti, ka me ndru jetë. E kjo vajzë u bo shkak që ky të reflektonte, të ndryshonte. Vllai nderuar, ty që të ka begatu Zoti i gjithësisë me mirësitë më dha. Ke familje, ke fëmijë, ke punën, ke gjitha. Falenderoje Zotin. Vere ballin seçte. Kushtoj rëndësi namazit tënd. Kushtoj rëndësi familjes tënde. Ndaj një kohë për bashkëshorten tënde, për vajzën tënde, për djalin tënd, sepse është përgjegjësi. Do të pyetesh për to. Dhe fëmia i vogël mos e detyro fëmijën pra të arrijë këtë pikë, të mendoj, thot, friksoju Zotit. A nuk të vjen zor? Pra ke detyrime ndaj meje, ke detyrime ndaj fëmijës, ke detyrime ndaj bashkëshortes, ndaj fëmijëve tu. Alus Allahun e lartësuar që ta përmirësoj gjendjen e çdo njërit. Amin.